thonë janë se figura që lidhet. Dojna Mema më ka zbarkuar në studio. Dhe pa nisur mirë isha duke folur. Po pra. Dhe është shkënaqësi që kam këtu. Faleminderit. Më tha asistentja ime që ka vuajtur shumë për të marrë okay-n tuaj. Jo, një javë vuajti, se isha pak pa qef, më thonë të drejtën, po kaloj. Për mua ishte kënaqësi, ishte shumë qef. Okej, në ju kapi mbefasi kërkesa, ju duke, ua, po që ne kjo me mua? Më kapi pak mbefasi, në fakt, se nuk e dija jam tipologjia e të ftuarve tipik të tu, me që të pranova me shumë kënaqësi, në nuk njemi personalisht, po mua emri Mustafa Nano, nuk e di pëse më është dukur gjithmonë shumë tingëllor, shumë radiofonik. Vjen mirë që të gjë nga goja juaj. Gjo, ta shkëmbedhur me komplimentu në bërë, kur njoftova pranin të uajtu në studio, do flasim me ju? Jo, flasim më mirë me ti, se mos t'i ruajmë këto... Kur njoftova publikun që Dojna Mema do t'ishtë në studio, unë thashë që është nga personajet më të shkathë, më të shdërvjedhë, më vibrantë, nuk e më në thomë exakt që thashë, të show televiziv shqiptarë, edhe mua më këtë regjurë vëmëndin, kjo është arsye parë pëse njoftova, pëse njoftova. Arsye dytë ka të bëj me faktin që ti u vure në qendër vëmëndjes së medias për në dy raste më duket, një ishte një debat që ishte dhe Albinako pjesë e kuacionit debatit, edhe një tjetër ishte rasti kur ti publikove një piktur të Gustav Korbes. Pa, L'origine du monde. Origina e botës, ne kemi këtu, e diti Dojna që unë doja të publikoja, sot me të rast. Mi po... Mos më thuaj që ta censuruan. Këta televizionit folën me Amon, dhe unë jam skandalizuar, jam shokuar, që këta bura dhe gra që janë atje në demektën në muzit publik, kërkojnë të censuroj një vepër arti, që është e çmuar nga gjitha drejtimet e mundshme, dhe ndërkohë që ato platformat digitale të vëndit, në mes dit, në kongru, edhe fëmijit më të vegjel kanë akses të televizionin, japin çmëndurira, japin filma horror, që mund të traumatizohen fëmijit, apo këtë duhet qëfar si jabe, dhe censurojnë, apo policojnë një vepër arti. E të mërshma. Qështë të vërteta, unë kam e nduar... Ja të shofim bashkë. A, okej, a, del me këtë po... Shumë shumëtuar kështu. Më mirë më shtë të kishim tjerë parë. Më mirë të heqish parë. Të kishim lënë. Jo, unë jam... Të them të vërtetën, e kam publikuar në Instagram, dhe njerëzit kam bërë report pa fund, në Instagramin nuk e hoqë, rjetët socialin nuk e hoqën. Që përgjithsisht janë shumë të kujdesshëm edhe censurojnë shumë. Jo, unë duhet të shpërzoj rasin që jam këtu me Dojna Mema nga studia programin tim Arnautistan të denoncoj të sjellje policore të Amës. Ka provokuar frikë të gjitha stacionet televizive shqiptare dhe i ka vërë njerëzit në dilema, më ndërdyshe, ta publikojmë apo jo? E fërë, nuk ka rritë të dalojt ajo vija që duhet t'jete qartë si pas mje, ku ndajt decenca nga patrupsia dhe patsipsia. Dhe nuk është kjo, kjo është një vepër arti, dhe mund të shofësh. Të them të drejtën mund që ka patur reagime shumë të forta kërë në kam publikuar. Do me thënë, në këtë Shqiprin tonë të vogël, shqiptarët si kërë ju bëhë padrejtësia më madhe, do me thënë më shanë nga të gjitha sharjet të mundshme që mund të egzistojnë me nën, me babë, me motër, me të gjitha më radhë, që nuk e prisja, me thënë drejtë dhe nuk ishte zëra që thonin është okej, sa thajnë që ndërë? Jo, fillimisht nuk ishte zëra, do me thënë pas një veprimit të dytë që unë bëra, që mora disa prej komenteve më të tmershme që mu duken mua, dhe rastisi për ironit fatit që ishte të nesër me kërë unë bëjë këtë publikimin e dytë ishte 8 marsi, unë marrë këto komente të cilat më bërë shumë për shtypje dhe i vendos në i kornis të njash me matët pikturës dhe them gëzuar të të marsin për shumë vjetë. U mëndin që më bërë këtë gjest të dytë atere pati shumë njerës që më mbrojton dhe pati shumë njerës që bëndi një hashtag të famshëm që u bëjë një form lëvizje në rjetët sociali që ishte me Dojnë në këtë rast konkret. Por në momentin që mua të gjithë më denigruan, jo, as kush nuk... Unë nuk kam profile në përto rjetët sociali, po të kisha do të reshtosh edhe unë, me ata njerëzi që të dole në mbrojtje, sepse në këtë rast do të isha solidar me ty. Nuk do të isha solidar në rastin tjetër, po ti ke bërë një mea kulpa, ke kërkuar një lojnë djese për atë rastin e Albit, që duhet të reagoj, e? Qështë e përteta, muqë unë mendoj se edhe aty u gjënda një situatë që në fakt ishte një qike shkëputur nga unë. Unë vërtet besoj në feminizëm,
nuk besoj në feminizmet ekstreme a la feminazi, sepse ne në Shqipëri kemi këtë problem që duke qenë se nuk i kemi kaluar vetë këto etapa, duke qenë se ne nuk kemi patur një revolucion seksual të mirë fillë, ne kemi marrë të huazuar të gjitha këto dhe i kemi shndruar si të na doj qefi ne. Që do thotë, ne feminizmin gjithmonë e shohim të paktën masa, nuk duhet përgjithsoj, e shohim si një rrym kundra meshkujve, ndërkohë që s'ka të bëj fare me këtë. U mendoj se në atë moment eksakt vajza ja ktheu përgjigjen Albinakos dhe ja ktheu ashtu siç e meritonte. Unë bëhem zëri i vajzave që nuk kanë zë. Unë nuk dua të bëhem zëri i vajzave që janë të afta për të mbrojtur vetë dhe unë. Jo, ta sqarojmë publikun, për çfarë u bë fjalë konkretisht, sepse ndoshta dikush që okay. Duke na dëgjuar nuk e di akoma ngjarën. Jo, batuta ishte një batut totalisht e pavend e Albinakos, ai e konsideron batut, po ishte e pavend dhe i thotë ishte seksiste, ëh. Je 40 vjeç, thotë pse nuk bën fëmijë, i thotë vajzës në fjalë dhe ajo i kthehet, i thotë jo, ti je 40 vjeç pse nuk bën ti fëmijë. Kjo ishte pak a shumë, po të kthesha mbrapa në kohë, sigurisht që do të reagoja, duke parë edhe se sa e madhe u bë si reaguan njerëzit, unë pata një lloj ndërgjegjësimi që vërtet ishte e rëndë, por duke qenë se ajo ktheu atë lloj batutë, unë mendova se gjërat u vunë, si të thuash, në vi. Po ti mendon që ne, unë do doja që ti të mendoje që ne moderatorët televiziv, ne kemi për detyrë që në këtë studion tonë, kupton? E kemi për detyrë që të mos i lejojmë njerëz të thonë gjëra që neve na duken skandaloze. Duhet të jemi gardian, le të themi, të moralit tonit individual. Ose të paktën mos i lëmë të pareplikuara ca marrëzhira që mund dalin nga goja e tjerëve. Mund të bëhet shumë. Është drejt. Më pas unë mora vesh dhe prapaskenat e tjera, ata e bën publike dhe e thanë edhe në Top Albania Radio, që ishte diçka që ata i kishin orkestruar vetë. Do më thënë ishte diçka që ata të dy kishin rënë dakord, pa djenin time të produksionit dhe tjerëve. Kështu që... Jo, po ti çfarë mendon për të shoqërinë tonë se kam vënë që je shumë kritike, duket ndonjëherë më duket se lëvizaton se një nga gjërat më të mbarshme të botës, shoqëria shqiptare. Jo, unë mendoj se shoqëria shqiptare mund të kishte bërë hapa shumë më përpara. Mendoj se shoqëria shqiptare ka një vrap të madh që nuk e di se ku po shkon. Mendoj që jemi bërë një shoqëri fast, jemi bërë fast media, fast food, fast everything. Çdo gjë është fast për ne. Nuk është asnjë moment që të reflektojmë mbi çfarë hapi po hedhim përpara. Ti e quaj vetëm produkt të kësaj shoqërie? Jo, unë e quaj vetëm produkt të një shoqërie shumë të hershme. Dhe gjithmonë në adoleshencën time, bëja batuta gjithmonë me babin tim, se ai ka qenë personi që më ka rritur me një lloj fryme që është shumë retro për moshën time. Domethënë unë moshën 5 vjeçare më vinte të dëgjoja Domenico Modugno, Fabrizio De André, Lucio Battisti, gjëra që unë thosha, o zoti madh babi im, se mund të jetë kaq demode dhe nuk dëgjon Britney Spears për shembull. Por ai lloj injektimi që babi më bëri, mësoi me një frym shumë retro që unë sot e kësaj dite jam në ato ujra. Kështu që unë e konsideroj veten një 29 vjeçare të lindur në vitet 60. Jo, po ti sot a posteriori e qorton babin tënd që të ka mbajtë të lidhur me këto shije, le të themi, demode, old fashion, Fabrizio De André, Modugno, apo i thua i heq kapelen. I heq kapelen patjetër dhe mendoj se më ka lënë një pasuri shumë të madhe nga mbrapa. Aha. Jo, po ja mua më duket se po bizedoj me moshatarën tim. Sepse shihet babi. Po marr si kompliment. Ja dhe shihet edhe mia, jo. Vërtet? Po, Fabrizio De André. Ti sa ke legjendë të bëni konsili se të ndozi kohë me gjithë zonën tënde. Tempes, ke sa legjendë të bëni konsili se nuk po vëdarë fkati vëzëm. Zgjat, mbetem pak te shoqëria shqiptare se mua më intrigon shumë ky diskutim me shoqërinë shqiptare. Edhe unë jam shumë kritikë ndaj kësaj shoqërie. Është një shoqëri konfuze, shoqëri e hutuar, sidomos të gjeneratat e reja janë i shoh shumë të hutuar, apo thon. Mirpo, unë të pyet aty nëse ti e konsideron veten produkt të kësaj shoqërie dhe ti më the mua jo, po unë nuk bindem për këtë, sepse ne jemi se zbën, ne nuk mund të mos jemi produktit të kësaj shoqërie. Në momentin që shprehin gjë, nxorën një pikturë të korbes, e ti patë një lloj backlash, një lloj reagimi nga shumë njerëz tjerë, ty do duk se u reagoj gjithë shoqëria shqiptare. Ti fillon dhe stepesh, në qoftë se nuk stepesh, ti fillon bësh nervoze. Edhe ne vetë ju fillojmë dhe kondicionohemi nga gjitha këto presione që na rrethojnë. Kështu që është e pamundur mos Patjetër që po, unë mundohem, e kuptoj se çfarë do të thuash, po unë mundohem shumë që ta ruaj një çik. Kam qenë gjithmonë ai personi që ka qenë pjesë e grupit pas njëherë pjesë e grupit plotësisht. Do të thonë, kam qenë nga ato adoleshente që e kam patur gjithmonë vëmendjen time, vi nga liceu artistike dhe gjithsesi jam rritur në një mjedis shumë artistik, po gjithmonë nuk e kam qenë plotësisht vetëm pjesë të grupit. Kështu që jam pjesë e kësaj shoqërie, jam produkt i kësaj shoqërie, po unë nuk e ndjej veten totalisht produkt të kësaj shoqërie që unë po jetoj sot. Do të thonë,
hapat e mi janë pak më të nga dalt, nuk janë kash vrap, kash fast, sa që po bëdë gjithë të gjithë sot. Gjepa, ma përkuvizo pak vetën. Supozojmë se ke 2-3 minuta në dispozicion dhe folë për vetën. Besoj që ke qëtë tjasë për vetën. Jo, kesh pjesa më vështirë. Më vështirë? Dhe mëndre, kam shumë të thjesht të flasë për të tjerët, shumë të vështirë të flasë për vetën. Ti e vajzë e lirë? Unë mendoj se vlera më e madhe që familje ime më kam mësuar është jemi lirë. Ne jemi familje vajzash, të më thënë jemi dy motra, dhe qasja, se shumë e rëndësishme figura e babajt, si do mos për ne vajzat. Babaj i mua gjithmonë kam mësuar me frymën që babi ti e vajzë dhe mund të bësh gjithë shka që ti dëshiron, dhe ki parasysh një gjithë që lirin të ndë jap ti vetës, të askusht tjetër. Unë jam mësuar me këtë lloj fryme që e vogël, për mua ndjesia e lirisë është gjë më e rëndësishme që unë kam. Gjabo, kjo është, ti du t'jesh fatlume, përdorin shprejnë që ti the, du t'u heqish ka pelin prindrën të tu, mi po ka dhe prindrën të tjerë, që bëjnë të njëjtin gjë, bëjnë të njëjtin eksperiment, dhe dështojnë, nuk janë sukseshëm, sepse lirin, njërës të tjere ka shfryzuar për, nuk e, për përfunduar në për gropat që ditëshme, në gropën e drogës, në gropën e, apo, të krimit, që që është një eksperiment shumë i rëzë, është një thikë me dy presa. Me fjallë, prindet e tu kanë luetur me një thikë që i ka dy e presa, po ka qenë në fund, ka qenë me fatë. Ose ka qenë shumë vigilendet, kujdeshëm dhe i teje, nuk dhe cile ka qenë situata. Unë këti, unë pëse se gjithë fmi, kur vjen në këtë bot, vjen me një bagaj të vetin. Pra, unë këtë mendoj se fmija vjen tabula rasa dhe t'jem son nga zero. Ka një loj bagaj, një loj ndjesjet vetën dhe aftësia e prindit është që në fund të disës kuptoj se qëfar loj fmije ka për balë dhe ta orientoj në ato ujra. Sigurisht pasaj që ka të bëje dhe shëqëria, mjedisi ku ti qëndronë. Unë kam qënë në një shkollë që nuk ka pas uniform shkollë. Dhe më thënë, ne kur visheshim dhe kombinoheshim bukur në ngjyra, në nga thoshtë të zysha, oh, sa artistike e bërësot. Nuk kemi patur atë loj prerje standarte që kanë patur përgjësisht, atë loj regulli shumë strikt që kanë patur gjimnazet e tjera. Unë e pyeta Dojna Memën për para se kamerat të ndizeshin, se ku do ishte ajo pas 20 vjetësh, nëse ajo do ishte në televizion dhe ajo më dhajnë përgjigje që më befasoj. Dhe unë tani po mendoj që unë e di më mirë se sa ajo. Ajo ka për të qenë televizion. Sepse mua më duke zhjo ti ke lidhë për televizion. O, falim dhe. Mirë se si fletë, e sigur në vetë vete, nuk ke asiloj problemi nga kamrat, nuk t'ja bërë asiloj kompleksi. Fakti që ke opinionet tua dhe kjo është rëndësishme, përgjësish vajzat që bëjnë moderatorët në televizion, nuk kanë qëndrimet të tyre, sepse nuk kanë një marrëdhënie të tyre me botën. Thjeshtë në njerë përsëritin, vajzat e djemë, të dhe djemë dhe rinjë. Edhe nëse ti duke që këtë sa qëndërime tuat, edhe ditin brosha to, edhe kjo është rëndësishme. Unë them që i duesh televizionit, me ka qëtë njofë unë, se mund të këtë njerës i njofë më mirë dhe mendojnë, si thuash për ty, në terma më pak... Da, të këtë gjithmonë njerës të tjilë. Do më thënë, unë besoj se po t'i pëlqeja të gjithve, do ishte aty, do ishte një problem, vërtet. Gjyshej me thot një shprej shumë bukur, mua më pëlqen shumë, nuk je djel me nëzë dy njanë. Që për mua dhe ata që nuk më duan, për mua është një vlerë në këtë pikë, sepse njerëzit që i bëjnë të gjithë dakord, ka diçka që nuk shkonë, nuk kanë opinionet të tyret. Po, do vërsnik dhe tu që të rëthojnë, si janë? Janë interesant, janë njerëz që kam krijuar, dëmë thënë, disa target grupe njerëzit që mua më kanë ndjekur, më kanë përshyre në fazat ndryshme. Më përqenë sepse kemi krijuar një loj hapsire të një kontakti shumë direkt me ata që mua më ndjekin. Gjithmonë i kam kushtuar shumë rëndësi rrjeteve sociale, unë i kam shumë të rëndësishme, krye komunikime direkte me njerëzit. Kështu që... Më më ka sugjeruar dhe më ka sugjeruar... Alketa Vesiu që duhet kemë pjesë e rrjetet sociale, sepse në punë që bëjë është gjë rëndësishme. Ta këshiloj. Është e rëndësishme për të patur një kontakt më direkt. Do më thënë, mendoj që sigurisht rrjetet sociale kanë ardhur si pakete plot me gjitha anët e tyre negative, pa tjetër që po, por nëse ditë i shfrydzosh rrjetet sociale për mirë dhe për të përcjellë mesazhe, mendoj që pa tjetër sa më shumë kanale komunikimi tjena që më mirë është. Dojna, unë duhet bëj i biset me ty në këto 5 minuta që në kanë ngellë, i biset që kam pas me rak të bëja me një vajzë, ose me një zonjë, me një zonjush. Është i biset që është bërë një debat për prasakosh, që u provokua nga unë, sepse unë qërtova fort, një moderatore televizive të programet e sportit, për mënyrën se si ajo ishte veshur.
disa edhe ma keq kuptuam, por nuk është e bëmë rak shumë, por unë tani kam rastin të ekspozoj qëndrimin tim, cili është në thelb. Në thelb është një lloj shqetësimi im, edhe nuk e kam vetëm shqetësimin për Shqipërinë, por e kam për në gjithë botën, për një lloj hiperseksualizimi që i bëhet mjedisit në cilin e rrethojmë. Në mjedisin në cilin ne jetojmë, edhe mjedisin në cilin ne rrethojmë. Është hiperseksualizuar, ku do shohim postera publicitar që janë vetëm vajza të bukura, ku do shohim spote televiziv ku vetëm vajza të bukura, edhe është një lloj agresioni i tillë që unë e shoh me rëndësi sepse më duket se synon të bëj objektifikimin e femrës, më duket se synon ta shndroj femrën në objekt, gjë që unë nuk dua. Unë dua që femra është një person për mua, është një person si gjithë personat e tjerë. Dhe unë dua ta shoh si person, përveçse edhe si femër, sepse femrën e dua, e kam qenë. Estetika është e rëndësishme. Po sigurisht. Një gjë kur është e bukur për syrin. Hiperseksualizimi për mua është një problem, është një problem për botën, sepse ka provokon edhe meshkuj agresiv, por në të njëjtën kohë provokon edhe meshkuj, apo që seksi është demistifikuar, e ka aty një klik larg apo një telefonat larg. Edhe unë ndoshta jam çik, apo si baba jote, do jam old fashion, po. Dhe hiperseksualizimi i mjedisit nuk më pëlqen. Do doja që të mbetej misteri, sepse është më i bukur ai misteri, them unë tani. Nuk e di nëse ke menduar ndonjëherë për këtë gjë, po. Jo, ajo që unë mendoj, që në fakt e mendoj shpesh, është nuk e di, po është ky perceptimi që nëse një femër zhvishet, patjetër duhet të jetë vulgare. Ndërkohë unë e shoh krejt të kundërt. Një femër mund të jetë me një golf deri këtu dhe është vulgare në qendrime, domethënë. Sikundër një grua e bukur që nxjerr hiret e saj në pa, mund të jetë shumë estetike, shumë e bukur për t'u parë. Mendoj që hiperseksualizimi ka qen gjithmonë në kora të ndryshme, në forma të ndryshme, thjesht me rrjetet sociale, ne kemi një klik larg dhe është bërë më afër dhe është bërë më e dukshme, po ka qen gjithmonë. Vetëm se jam dakord me ty në një gjë që mungon diversiteti, mungojnë modelet. Pra sigurisht janë dhe këto vajzat shumë të bukura me forma shumë të bukura që nuk kam asgjë kundra që të shfaqen nëse duan ato vërtet ta bëjnë, por mendoj se mungojnë diversitet në modele. Pra duhet edhe një vajzë ndryshe dhe një tjetër, pra të përfaqësohet çdo grup i shoqërisë. Mua vjen keq edhe për shumicën e femrave në këtë botë, grave në këtë botë që nuk janë të bukura. Sepse të bukura janë pak, kupton? Nëse e poetizojmë shumë bukurinë e femrës, të bukura janë pak. Me thënë të drejtën, mua me këtë zhvillimin e klinikave estetike, të gjitha gratë po më duken të bukura tani më të jesh e bukur nuk është as vlerë, sepse një grua mund të lindë e bukur, një grua mund të bëhet e bukur me operacion plastike. Vetëm se unë synoj ta zhvendos vëmendjen e botës te krahas bukurisë fizike, që është e rëndësishme, kupton, edhe është impakti i parë, jo impakti i parë, ne duam të jemi gjithë jetën përballë një gjë të bukur. Por dua ta fokusoj te bukuria edhe interiore, te bukuria e brendshme, se çdo gocë, shumë, grua, kupton, është dhe person dhe ka dhe botën e saj të brendshme. Do doja ta zhvendosja pak vëmendjen e njerëzve, edhe të grave, te kjo pjesë. Sigurisht, njëra nuk përjashton tjetrën, po kthesh një tik te biseda e fillimit e imja, që çdo gjë po bëhet fast. Çdo gjë po bëhet konsum. Unë kam marr malli, me thënë drejtën, që të shoh një program që ta mendoj deri nesër. Do të thonë, më ndodh që shoh një program shumë argëtues, shumë interesant dhe e marr e hedh në kosh, e hedh në recycle bin. Lidhme në të diskutim që unë hapa, kjo është diskutim shumë i gjatë, po unë kam vërë, fjalla vjen që edhe filmat me kartona, aty është një tendencë që... Është një Jessica Rabbit, do të thuash ti. Po vajzat vogla i nxjerrin me vite të kërcyera, me gjoks të kërcyer, edhe fillojnë, kupton, unë nuk e di nëse është gjë e duhur për të bërë kjo gjë, ë? Ti mendon se është? Ndoshta jam gabim unë, ë? Në një moshë të vogël absolutisht nuk është gjë e duhur, dhe unë e mendoj si ty, nuk është gjë e duhur për të bërë sepse po e kanalizon automatikisht atë vajzë në një drejtim që unë personalisht mendoj që nuk është i duhuri. Por në një moshë caktuar, vajza ka të drejtë pasaj të zgjedhë. Patjetër që në atë moshë asunë nuk mendoj që është drejtimi i duhur. Si do qoftë, unë bëj dakord me idenë që këtu në Shqipëri, këtu më tepër vlen diskutimi që synon emancipimin e kësaj shoqërie sesa le të themi përpjekja për të futur në kokën e njerëzve ide që janë edhe pak kështu konservatore, për të ruajtur ca vlera që janë çiksi të vjetra. Kështu që unë këtë diskutim e kam bërë dhe e kam bërë vetëm për Shqipërinë, po unë kam shkruar edhe një libër, te libri im kam një kapitull të tërë që merr me hiperseksualizimin e shoqërisë
dhe më ka shqetësuar si fenomen për këtë arsye që thash, që është shprim botërore, ëh, dhe ne kemi qeftin që ti marrim gjërat e jashtme. Ne jashtëmi na pëlqen gjithmonë më shumë se e yni. Vetëm se është një gjë që unë ja them shumë zonjave që takojnë në rrugë, të mendosh arritjet e femrës sot, e grua sot, e ta krahasosh me çfarë kanë kërkuar para 100 vjetësh ato gratë, ato heroina të vërteta, që kërkonin të drejtën e votës, kërkonin disa gjëra bazike. Dhe unë nuk e di nëse ato do ngjalleshin sot, edhe do shifrin, le të themi, opton Rihanën që zhvishet në një, opton në skenë apo Madonën apo Lady Gagan. Nuk e di nëse do thoshin, "Ah, bravo, ja, kjo është liria e gruas për cilën ne kemi luftuar jemi përpjekur." Jo, kam përshtypjen se ato thjesht do të ndiheshin krenare që këto vajza më në fund kanë të drejtë aty për të bërë çfarë duan me trupin e tyre. Ndoshta. Mendoj se është kjo pjesë. Thjesht unë një gjë që kam shumë të rëndësishme është pjesa që të mos keq kuptohet feminizmi sepse po bëhet një mishmashu i madh me këtë term. Po përdoret keq, po përdoret gabim dhe po përcillen mesazhe që janë ato në të vërtetë. Unë nuk besoj, nuk e di më si e ke ti, po unë nuk besoj shumë në këtë barazin totale, këtë barazin që duhet jetë mbi të gjitha, më duket utopike dhe më duket e rrezikshme, madje. Absolutisht, bilesht është një psikolog i njohur kanadez, Jordan Peterson, i cili thot, mbi bazën e statistikeve që ati ka rëndorë, ai thot, në vendet skandinave, ku është arritur pak e shumë barazia e burit me gruan, tani po ndodhi fenomeni i çuditshëm, gruaja në rrethanat e barazisë po kërkon të bëhet grua, siç ka qenë. Po rend drejt profesioneve që janë tipikisht të gruas, pak në kohën e vjetër, bëhen infermiere, bëhen doktoresha, po nuk synojnë ta rivalizojnë burrin në fusha që tradicionalisht nuk e kanë rivalizuar. Kështu që sa më lirë të jetë ferma dhe më e barabartë në burrin, përfundimi i atij, aq më shumë ai kërkon të bëhet grua, të mbetet grua. Këtë nuk e di. Këtë nuk e di, këtë më duhet ta shoh. Ajo që unë kërkoj është shumë barazia e mundësive. Barazia e mundësive po është e rëndësishme. Unë si vajzë duhet të kem po të njëjtin start si një djalë, të kem paktën mundësitë e barabarta me një djalë në start. Unë jam shumë i kënaqur që të pata në këtë studio. Faleminderit. Ishte u zgjënjeva nga biseda? Jo, nuk u zgjënjeva, jo. Do preferoja të ishte më gjatë, se unë kushtrojmë bisedë, shtrojmë gjatë, po ne vazhdojmë pastaj. Unë të uroj shumë suksese gjithmonë në fushën e televizionit. Do të shihja në ekran gjithmonë. Ndave. Mirë dhe kjo është biseda që unë pata me Dojna Memën. Mora pjesë në bisedë më shumë se sa unë marë pjesë zakonisht. Ndoshta unë nga smova nga prezenca, nga i prezenca e çuditshme në studio. E çuditshme? E çuditshme në kuptimin pozitiv. Nuk e di, unë nuk isha menduar deri para 2-3 javë që do të thoja ndonjë në studio. Mirë, e çuditshme është më mirë se normale, kështu që. E çuditshme ishte një term përcaktuar që merrti shumë, merrti për kollaj. Kështu që falenderoj edhe njëherë që të kisha këtu në studio dhe të uroj me zemra sukses. Faleminderit, edhe unë ndjeva shumë mirë. Kjo është një ndër ato biseda që unë kam qejf që rrjedhin pak më ngadalë nga ritmi i zakonshëm.